prokuroria thot që këta zyrtar për një pjesë të tyre, thot që këta zyrtar kanë shpërdoruar detyrën. Po. Se çfarë kanë ngrënë, s'më intereson fare. Në raport me ligjin, dhe në raport me detyrën, më duhet që të dëgjoj prokurorin dhe të pres vendimin e gjykatës. Për një pjesë është dhënë vendimi i gjykatës, dhe normalisht vendimi i gjykatës është për tu pranuar. Fakt është që vendimi i gjykatës është dhënë për shpërdorim detyre edhe për veprat e tjera penale. Që i kanë konsumuar. Se si kanë ngrënë nuk më intereson. Se çfarë kanë bërë, po patjetër që më intereson në dy aspekte. E para për të mbajtur përgjegjësi gjithsesi prej tyre, për ato akte. Individuale jeni dhe ju. Po kaq që nga viti 1990, që përgjegjësia penale është individuale. Po. Nuk është përgjegjësi penale po morale, kolektive. Politike, po pra, po nuk është ngjitse. Nëse unë urim me ty dhe për mua ka një akuzë, ti nuk je më zonjë e korruptuar. Po patjetër që si jam. Po në momentin që unë jam kryeministri yt, këtë që këtë thash, këtë thash dhe unë zonjë, që nuk është ngjitse, që të preka unë ty dhe ta ngjita korrupsionin. Jo, nuk është kështu. Lidhet me veprime individuale që gjithë secili kryen, konsumon në raport me ligjin. Dhe normalisht këta njerëz po mbajnë përgjegjësi individuale atje dhe po përballen me ligjin siç kushtetuta thot. Kaq e thjeshtë është. Po un kam ndonjë përgjegjësi si kryeministri yt? Po, un kam përgjegjësi morale, politike e çdo gjë tjetër, nëse s'kam përgjegjësi, nëse s'kam penale ne përjashtuam ne po. Të lutem, jo se përjashtuam. Un dhe ti nuk mund ta përjashtojmë. S'përjashtojmë dot gjëne në aspektin penal. Në aspektin penal përjashton ose prokuroria ose gjykata. Nuk përjashtojmë un dhe ti. S'kemi asnjë lloj mundësie. E kisha në kontekstin aspektin, që është individuale pra. Edhe një herë, zonjë. Përgjegjësia penale buron nga aktet që ndërmerr gjithë secili. Nëse aktet që ndërmerr gjithë secili janë përputhje me ligjin, s'ka përgjegjësi penale. Nëse aktet që ndërmerr individi në raport me ligjin e shkelin ligjin, e dhunojnë ligjin, bëhet përgjegjësi penale. Po këtë nuk e vendosim as unë e as ju. Këtë vendos një prokuror që heton çështjen dhe mbi gjitha, mbi të verifikohet vendimi i prokurorit që e verifikon gjykata. Nuk e verifikojmë prapë as unë, as ju. Në rregull. Ndërkohë, nga përgjimet e fundit, besoj i keni ndjekur, kanë dalë të implikuar eksponent të Partisë Socialiste në një realitet shumë, po themi, të pa të kënaqshëm për ju. Realiteti i zgjedhjeve, i referohem këtu ajo që ndodhi për shembull me ish deputetin e Partisë Socialiste Jurgis Çyrbia. Përgjime të reguan që ka ndikime tek vota në mënyrë të theksuar, si që pretendon edhe opozita për shumbull. Gjithçka ka ndalë nga përgjimet, nga veprimtaria e SPAK-ut, nga përfshirja eksponentëve të Partisë Socialiste. A ju vë në vështirësi? Për cilët e eksponent Partisë Socialiste ke fjale? Më falë, për Jurgis Çyrbia, ishte deputet e Partisë Socialiste. Po kjo është njëjës, nuk është shumës. Pra, deputeti i Partisë Socialiste është. Po, më fal më zonj, po kur thua eksponentët e Partisë Socialiste. Po, më fal më zonj. Nuk vlen për shembull ai? Po zonj, më fal. Jo. Më fal. Kur thua eksponentët e Partisë Socialiste, hy dhe unë ke eksponentët e Partisë Socialiste. Po, sjeni ju pa janë të tjerë. Po mirë, pra mirë. Kush të tjerë? Se po flet prapë në shumës. Kush janë të tjerët? Po pse vetëm Jurgis Çyrbia po jep llogari nga radhët e Partisë Socialiste? Më fal, më referove tek përgjimet. Unë të dhash një shembull. Edhe një herë, edhe një herë. Më referove tek përgjimet. Ke njëri tjetër veç Jurgis Çyrbës? Po pse një rast i vetëm nuk dëshmon në edhe një herë zonj. O zonj, edhe një herë tjetër. Nëse po flasim për realitetet zgjedhore, kam unë në zonën time përballë bandit. Bandit që po tishin përgjuar do dëgjoni thagma prej tyre për lekët, për armët e për çdo gjë tjetër që i kanë pasur përballë edhe në zgjedhjet e një viti më parë me automatik brenda makinave. Dakord? Po të flasim për realitetin. Më the përgjime dhe më referon një emër dhe pastaj thua eksponentët e Partisë Socialiste. Ai tregoi për gjithçka që ndodhi në qarkun e Durrësit. Për gjithçka. Pikërisht ai një individ, dosja e tij faktën me çfarë pretendohet këtë. Po më falni zonjë. Në çfarë do bëjmë lojë fjalësh? Jo, nuk po bëjmë lojë fjalësh, po mundohem të fus brenda një kornize të qartë institucionale atë që ju thoni. A ju shqetësoi ju personalisht çfarë doli nga dosja e Çyrbjes për shkakun? Kur ju thoni që Jurgis Çyrbia është përfshirë në këtë gjë. Po. Natyrisht Jurgis Çyrbia është para ligjit, është i arrestuar ku është? Është i arrestuar dhe do përgjigjet para gjykatës për këtë gjë. Nëse më thua pastaj eksponentët e Partisë Socialiste duhet të më thuash eksponentët. Kush janë? Vjen ai shumë sa po më thuaj një. Jo, dini këtë. Më thuaj një të dytë. Madje
pak më parë e bëm debatin që mos ta kategorizoja në këtë mënyrë se ja, ajo, se ajo, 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 etiketonim status. Ajo, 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 ajo. Referove në një fakt. Po. The përgjime. Po. Dhe un po të pyes kush tjetër përveç kirurgisë qyrbes është në përgjime. Po mirë, nuk mjafton kjo për të treguar një realitet her, se çdo me vota. Jo, edhe një herë. Kjo mjafton për të thënë se çfarë ka bërë kirurgisë qyrbje. Tani, kur më thua eksponentët e tjerë të Partisë Socialiste, duhet më thua se kush janë. Po sa dosjes janë hetuar këtu për shitblerje vota? A, kjo është histori tjetër. Në që se më thua që janë hetuar, po i di ti, kjo është histori tjetër. Jo, që kanë dalë. Kjo është histori tjetër. Dhe po më the këtë, po të them unë, sa dosje nuk janë hetuar, nga ata që unë kam, kam pas përbalë në zgjedhje, që nga vitin 1996, është histori tjetër. Okej. Okay. Megjithatë këtu vlente një përgjigje të paktën kështu mendoj unë sepse ka mjaft shembuj që e dëshmojnë këtë realitet. Megjithatë, okay, e kaloj. Mjaft shembuj, më thuaj të dytin. Po sa dosje nuk janë hetuar që kanë dalë përgjime për shitblerje votash? Po dosja 184 për shumë. Çfarë tregonte për Dibrën? Dosja famshme 184. Çfarë tregonte? Eksponent shumë të rëndësishëm për Partisë. Kush ishte eksponenti? Po dakor, nuk ka vënë gjykat, po nuk është hetuar, nuk ka dalë. Kush ishte eksponenti? Kush ishte eksponenti? Po ju e dini shumë. Shiko, ju ti mendon që po vajti gjëja. Ani unë shpika këto. Po një sekond, një sekond. Ti mendon që po vajti gjëja në gjykat dhe gjykata thot ky është i pafajshëm? Je ti që do vendosësh për te gjykatë që ai është i fajshëm? Un flas çfarë kanë nxjerr për apo gjimet, apo tjetër. Po flas për vendim gjykatë tani. Edhe një herë. Sa janë gënjeshtra apo gënjejmë? O zonjë, edhe një herë. Dakor. Ka një gjykatë që vlerëson si edhe në gjithë secilit. Për fat mirë gjykatat kanë ndryshuar si janë ato që ishin. Për fat mirë. Dhe për fat mirë gjykatat po dëshmojnë që nuk shikojnë se çfarë ngjyre politike ke apo kujt i përket, i përket opozitës apo i përket pushtetit. Jo, po i marrin parë mbrapsht që të gjithë po i çojnë atje. Pse? Sepse shikojnë referencën e çdo veprimi në raport me ligjin. Ta lëm në këtë pjesë. Ta lëm gjykatën, prokurorinë të bëjë gjën e saj. Për fat po e bëjnë mirë gjën e tyre, të vlerësuar nga shqiptarët dhe jo shqiptarët. Po edhe nga ata që i monitorojnë gjithë reformën drejtësi dhe që po monitorojnë edhe funksionimin e organeve. Tani kjo historia që ky është hajdut në zgjedhje se kshu dua unë. Po jo si çdo prokuroria dhe gjykata, apo ky është ai dut se kshu dua unë, dhe jo si çdo prokuroria dhe gjykata nuk shkon. Nuk shkon. Dakord. Nuk shkon. Nëse ju nuk sikletoseni fare nga gjithçka ndodh që faturohet edhe një herë. Ne s'kemi asnjë arsye po. Ti nuk e gjykon dot sikletin tim. Fare, asnjëherë. Politikisht po flas. Po edhe ekonomikisht po të doni nuk e gjykon dot. Edhe një herë po të po mundohem të shpjegoj që thelbi është do funksionojë shteti ligjor dhe i së drejtës, do funksionojnë institucionet e drejtësisë apo do funksionojmë mund vetë. Ju jeni opozitari i vetëm dhe më i madh brenda mazhorancës. Më dëgjo. Dhe po ti ishit i kënaqur, po lutem, nuk do ishit kështu. Po okay. të lutem, okay. Më dëgjo edhe një herë. Të dëgjoj po. Nëse unë dhe ti jemi mbi prokurorinë dhe mbi gjykatën, okay, hajta jo, vendosim, hajta ndajmë ne tani se kam unë një listë shumë të gjatë që ta ndaj unë edhe ti bashk. Nga këta që kemi vërdall. Në qoftë se do duam pranojmë rolin e institucioneve të drejtësisë, ti respektojmë ato në punën që bëjnë. Po mirë, pra, nëse do t'ju kërkoja një koment, bilanci apo vlerësimi të tre mandateve tuaja qeverisës, cili do të ishte për shembull? Çë koment bilanci super. Po pra, një koment, jeni i kënaqur, jeni i pakënaqur? Jo, jam i kënaqur. Keni do drejt kërkoni mandat 4. Jo, s'kemi bërë ajsa për të kërkuar një mandat 4. Nuk jam të drejtim. Nuk jam i kënaqur. Si jeni i kënaqur? Jo. Okej. S'kemi kënaqur. Për çfarë folim deri tani? Folim për financimin e një sektori që është jetik, që është bujqësia. Dhe ne nuk po bëhemi pjesë e rëndësishme e financimit prodhimit bujqësor dhe blegtoral të vendit. Në këtë aspekt jam i pak kënaqur. Dakor, që të mos një sekond, po një sekond, më jo, më jo, po të bëj përmbledhjen. Po. Bujqësia është e para. Pa. E dyta që është akoma më rëndësishme është sistemi fiskal. Pa. Jam i pak kënaqur. Ta them shqip, bëm një gjë shumë të mirë në 2014-ën me skemën e TVSH-s në sektorin jetik që ka vendi që është bujqësia, dhe natyrisht në 2018-ën e prishin ministri i financave. Okay. Dhe sot edhe bujqësia dhe blegtoria po vuan mbi kurisë pasojat e prishjes së asaj skeme. Dhe natyrisht, nëse ka i përgjegjësia i ministrit i financave, unë mendoj që e para dhe themelore është kjo përgjegjësi. E para dhe themelore, se nuk ishte çështje doktrinore. Nuk ishte çështje doktrinore që ai të bëjmë doktrinën tani se si ne çojmë para këtij fermeri. Jo, ishte çështje thjesht vetëm dua ta dëmtoj këtë sektor dhe e dëmtoj atë sektor. Pra jam i pak kënaqur okay. Në dy aspekte. Ka një element të tretë. Po. Po prapë që është element fiskal.
dhe që unë mendoj ndryshe nga gjithë të tjerët. Këta miliarderët që fitojnë shumë, e që natyrisht nuk e ndihmojnë ekonominë kombëtare duke fituar shumë. As nga pikpamja sociale, as nga pikpamja zhvillimore. A duhet paguajnë tatime më shumë? Po, në gjykimin tim duhet paguajnë tatime më shumë. Pse? Se këta nuk kanë vetëm aktivitet qarkullimi malli, po kanë edhe aktivitet ndërtimi. Dhe ndërtimi sot ka favoret fiskale më të mëdhaja që ka pasur ndonjëherë. Ndonjë sektor tjetër në këtë vend, që nga toka që shitet e blihet pa TVSH, tek apartamentet që shiten e blihen pa TVSH, e kështu me radhë në gjithë zinxhirin e ndërtimit. Po pastrojmë para këtu nëpërmjet ndërtimit, meqense masollet në shtet. Po flas për pakënaqësitë mia në raport me sistemin fiskal. Në raport me sektorët të ndryshëm dhe në raport me ata që fitojnë shumë para në këtë vend. Okay. Nëse ne kemi një skem të tatimit progresiv për të ardhurat nga puna, do e mos që duhet kemi një skem të tatimit progresiv për të marrë nga këta që fitojnë shumë, pa tjetër më shumë, do e mos më shumë, me qëllim që një pjesë e madhe e asaj që këta qarkullojnë dhe këta akumulojnë si fitim, të rishpërndahet në ekonomi, të rishpërndahet në kategori sociale dhe të kthehet në investim brenda ekonomisë kombëtare të vendit. Vaniteti i këtyre me nga 2 e me nga 3 Bentley, me nga 2 e me nga 3 G-klas, me avion, e me kudiun, e temra nuk i duhet këti vëndi. Nuk i shërben këti vëndi, pasuria e akumuluar nga këta njerës, që rria atje dhe këta i shesin të angërlik njëri tjetit, që unë jam i pari, ti e dyti, unë ka më shumë pare, ti ke më pak, dhe bide gjitha vaniteti i kalamajve të këtyre, që vim vërdalë në këtë vënd dhe naturisht i bëjnë karshilluk gjithë kujt, që paguan që këta të bëndë pasu. Pra, ka amun? Ja, amun i pak nashur nga sistemi fiskal që kemi? Po, i pak nashur, ja. A duhet ta kishim ndryshuar ne? Po, duhet ta kishim ndryshuar.